bashkohorja dhe e përjetshmja. Të dashur më Krishtin, përshëndetje dhe mirë se vini në emisionin Bashkohorja dhe e përjetshmja. Edhe në këtë emision do të vazhdojmë të shikojmë më nga afër vargje nga libri Veprat të Apostujve me autor apostull dhe ungjillorin e shenjtë Luka. Dhe më konkretisht sot do të vijojmë me kapitullin 6 të këtij libri me vargjet 1 deri në 7. Por para se të lexojmë këtë pjesë, le të themi diçka për hyrje. Ekzistojnë thesare të çmuara për ruajtjen e të cilëve teknika ka mobilizuar sisteme të komplikuara sigurie. Dhe natyrisht, sa më tepër vlerë që të ketë thesari, kaq më i madh është rreziku i vjedhjes. Për shembull, Fort Knox-i është një zonë e tërë në Amerikë dhe asnjë tinzar nuk mund të afrohet pa e paguar guximin e tij me jetën. Por ekzistojnë thesare shpirtërore pa krahasim më të mëdhenj nga vlera, nga të cilat varet suksesi ose mos suksesi në jetën tonë të tashme dhe të ardhme. Një virtyt të tillë të çmuar, një thesar të tillë të paçmuar, shijojnë besimtarët e kishës së parë të krishterë. Është vëllazërimi dhe bashkimi. Është paqja dhe ndihma e përbashkët. Është bashkësia e të mirave dhe thjeshtësia. Naiviteti i zemrave, shprehje reale dashurisë me Krishtin dhe pranisë së Shpirtit të Shenjtë në atë bashkësi ideale shpirtërore. Dhe brenda në këtë shoqëri shpirtërore të kishës sapo formuar, paraqitet një mikrob i rrezikshëm. Brenda në këtë atmosferë të kënaqshme, një armik tinzar vjen të vjedhë thesaret që Shpirti i Shenjtë la trashëgim tek nxënësit, dhurata të çmuara dhe furnizime të domosdoshme për udhëtimin e tyre me shumë peripeci. Është një saprofit helmues brenda në kopshtin e rëkëndshëm të Krishtit. Për fat të mirë, apostujt e përballojnë në çast rrezikun dhe para se të marrë përmasa shqetësuese e shfarosin. Por kjo dukuri e papëlqyeshme nuk i takon vetëm së kaluara së largët. Shumë shpesh e ndeshim midis nesh dhe kjo do të na prekupoj në temën e emisionit të sotëm. Por siç tham, le të ndajmë së bashku nga Veprat e Apostujve, nga kapitulli 6, vargjet 1 deri në 7. Edhe në ato ditë, kur po shumoheshin nxënësit, lindi një murmuritje nga ana e helenistëve kundër hebrejve, sepse vejushat e tyre po liheshin pasdore në shërbimin e përditshëm. Atëherë të 12, pasi mblodhën numrin e madh të nxënësve, thanë: "Nuk është mirë që ne të lëmë fjalën e Perëndisë për të shërbyer në përtryeza. Prandaj vëllezër, kërkoni midis jush 7 burra me dëshmi të mirë, të mbushur me frymën e Shenjtë dhe me urtësi, të cilëve do t'u abesojmë këtë detyrë. Kurse ne do të vazhdojmë t'i kushtojmë lutjes dhe shërbesës së fjalës." Ky propozim i pëlqeu gjithë nxënësve dhe zgjodhën Stefanin, njëri plot me besim dhe frymë të Shenjtë, Filipin, Prohorin, Nikanorin, Timonin, Parmenin dhe Nikolën, një prozelit nga Antiokia. I paraqitën pastaj për para apostujve, të cilët pasi u lutën, vun duart mbi ta. Ndërkaq fjala e Perëndisë po përhapej dhe numri nxënësve po shumë më e fort në Jeruzalem, dhe i numri i madh priftrinsh i bindej besimit. Dhe kjo ishte pra pjesa e apostullit shkëputur nga kapitulli 6 i Veprave të Apostujve, vargu 1 deri në 7, është një pjesë së cilës neve do ta marrim në shqyrtim në këtë emision. Së pari që mund të themi është se në ato ditë, kur thuhet në vargjet që lexuam pak më parë, pra në ato ditë nuk përcakton vitin, por lë të kuptohet se ishte kur ndodhin përndjekjet e para, edhe apostujt ndeshin pengesa në rrugën e fesë së re, dhe mbi të gjitha kur po shumoheshin nxënësit dhe shtoheshin. Atëherë kur apostujt që në nisin e tyre kërcënoheshin, nuk miratoheshin, rriheshin, burgoseshin nga pushteti judaik, ndërkohë populli të rriqej nga besimi i ri dhe i bindeshin besimit. Siç thuhet,
në vargjet që lexuam pak më parë. Në atë epokë, kur hynte e gdhëndur vula e pranisë dhe e bekimit hynor tek besimi i ri dhe forcojnë në ndërgjegjen e besimtarve, bindja se sado që njerëzit të kundështojnë në veprën dhe vullnetin e Perëndisë, dëmtim thelbësor nuk mund të provokojnë. Atëherë, kur rezistenca nga ana e farisejve dhe saduceve ndimoj në suksesin më të madh të predikimit të ungjillit dhe në dobin e ungjillit, siç do të shkruante më vonë apostulli në vargonj tek miqt filipian nga Roma, por atë që nuk e arritën armiqtë e jashtëm dhe luftrat, do të mund ta realizonin egjrat që u shfaqën brenda gjirit të besimtarve. Është pra ankimi i helenistëve kundër hebrejve, siç dëgjua. Dhe kjo ngjasje është ankimi i helenistëve kundër hebrejve, siç dëgjuam. Dhe kjo ngjasje është shumë e rrezikshme sepse vepron në mënyrë tinzare dhe gërryese në këto themele të jetës shpirtërore të besimtarit dhe të shoqërisë. Dallimi në helen dhe hebrej i takon gjuhës së folur. Helenistët ishin hebrej që banonin në tokën greke dhe kishin si gjuhë anëtare greqishtën. Në të kundërt, sa kishin lindur në Palestinë, flistin gjuhën aramaike. Edhe ata ishin hebrejnë që me predikimin e apostullëve u bën të krishterë. Midis vendasve dhe të krishterëve me origjinë ish heleniste, u krijua keqkuptimi që përmendëm. Hebrejnët vendas ndanin nga ndima e përditshme dhe përdollimi të vejat e helenistëve. Ky gabim provokoi në fakt ankesa dhe pakënaqësi, dhe rreziku nuk ishte i vogël. Do të mund të përçahej madje edhe të ndahej kisha nëse apostujt e ndryçuar nuk do të ndërhynin në çast. Natyrisht, gabimi nuk ishte tek menjanimi. Shërbimi të vejave ishte i përditshëm. Numri besimtarve ishte i madh dhe vazhdimisht shtohej. Dhe Shënjoan Gojarti thekson: shërbimi i përditshëm për vejusha. E quan këtë shërbim diakoni dhe jo përdollim, sepse përdollimi tregon shtresa të ndryshme shoqërore, të pasur e të varfër, ndërsa ata ishin njësoj. E në këtë shërbim të madh, kur numri shtohej vazhdimisht, dikush do të mbeti i pakënaqur, thot shenjtori. Dhe çfarë nuk u bë me dëshirë dhe dallim të ndërgjeshëm midis helenizve dhe judenve, megjithatë ankesat mbartnin rrezik të madh. Për këtë e kërkuan të menjëhershme ndërhyrjen e përpik të apostujve, që të gjitha pasojat dhe ngjarjet e papëlqyera të shuheshin. Dhe me kthjellësi të plot dhe me procedurë të vërtet demokratike, apostujt i dhanë përgjigje të shkëlqyer problemit. Por ti, unë dhe secili të mos shohim se problemi me kohë rregullua, por të kemi kujdes të keqin e madhe të rënkimeve, përsërit Shënjoan Gojarti. Ankimi, mërmuritja, pakënaqësia, komente keqdashëse të shpërra publikisht ose në vesh janë dukuri jo të ralla edhe në jetën tonë të dashur dëgjues. Brenda në familje apo në grup bashkëpunëtorësh, brenda rrethit familjar ose shoqëror, shpesh mbin ajo që ne themi egjra e mërmuritjeve me të gjitha ngjyrat. Është një rrugë shumë e rrezikshme që megjithatë ndjekim pa u shqetësuar për rrezikun që mbart, për mosmiratimin hyjnor që mbart, për thyrjen e unitetit që provokon. Më padrejtsojnë, më shohin shtrembër, më njënojnë, nuk njohin vlerat e mira, nuk pranojnë mendimin e tij, nuk më mirëkuptojnë, nuk më shërbejnë, nuk më llogarisin, një rresht i pafund ankesash.
një fjalë, një qëndrim, një veprim, një pakujdesie e çfarëdoshme, një shprehje fatkeqe, një shaka, një lëvizje jo shumë e matur, marrin për masa, zmadhohen dhe miku i mëparshëm, ose vllai, ose ortaku, paraqiten në sytë e sëmurë të fantazisë sonë, si tinzar dhe armik. Kështu kultivohet sa profiti i murmuritjeve në kopshtin e shpirtit, në jetën tonë personale, në familje, në mjedisin familjar ose të punës. Dhe përfundimi është një keqje e madhe, sepse murmuritja me rezultate shumë të këqija, ajsa në vetvete edhe zjerohet edhe fryhet, edhe merr përmasa të rrezikshme që na çojnë në mëkat, qoftë me anë të mendimeve, qoftë me anë të veprimeve. Nëse në shtëpi kemi një derë që kërcet, sa herë që ajo derë hapet dhe mbyllet, aq herë ajo të mërzit. Një lloj të tillë shqetësues dal nga dalt pa dëshirueshëm bën edhe murmuricit dhe grindavecët. Le të kujtojmë se disa herë preferojmë të na mungojnë trëndafilat e bukur që të shmangemi shpimeve të dhimbshme dhe të gjëmbave që i rrethojnë ato, dhe nëse e keqja mbetet e pashërueshme dhe e pashqetësuar. Transmetohet si një sëmundje ngjitse dhe përfundimet e pakënaqshme zgjerohen. Zemërime, ftohje, largime midis njerëzve të dashur, tronditje besimi, dyshime dhe pikpyetje në dashurinë e të gjithëve që na rrethojnë, madje edhe në dashurinë e Perëndisë. Dhe sado vazhdon që të qëndroj kjo simptom antishoqërore, kaq më shkatruese bëhen pasojat. Çarjet e vogla zmadhohen, pasionet zhvillohen, distancat bëhen të palidhura, ngrihen gardhe ndarëse midis zemrave dhe duke krijuar kampe kundërshtare brenda vetë familjes, fizike ose shpirtërore qoftë ajo, shkatrojnë themelet e bashkimit që me shumë shpenzime e krijuan dhe zhvlerësohen depozitimet të denja që shpesh kanë paraprirë. Dëmi bëhet shkatrimi vërtet. Mos nuk ndodh e njëta edhe në jetë me egjën. Fithin çdo lëndë ushqyese dhe fara e mirë mbetet atrofike. Kjo ndodh edhe në shpirtin që lë ta rrethojnë egjrat e ankesës dhe mërmëritjeve. Fjala e Perëndisë mbetet pa u vënë në veprim. Mendja turbullohet dhe bëhet e pa zonja të gjykojë drejt dhe në mënyrë objektive. Zemra po ashtu humbet paqen e saj në buz, humbet buzqeshja. Dobësohet dëshira për të vënë rregullin e brendshëm. Dhe rruga shpirtërore e shpirtit të besimtarit fillon të futet në zonën e errët, nga e cila mungon virtyti edhe gëzimi besimtarit. Dashur dëgjues, jeni në valët e radios Ngjallja. Ky është emisioni Bashkohorja dhe e Përjetshmja. Jemi duke folur për mesazhe të ndryshme që japin pjesë nga libri Veprave të Apostujve. Më konkretisht sot jemi fokusuar në pjesën e apostullit nga kapitulli 6 në vargjet 1 deri në 7. Shkurtimisht, pra për të kujtuar, folëm për ankimimin, pra për njeriu që ankohet, dhe që shpesh kjo ankesë shkakton edhe probleme të tjera, siç i pam më parë dhe siç e dëgjuam. Por le të shikojmë nga afër se kush janë shkaqet e ankesës, e murmuritjeve. Egoizmi zë vendin e parë midis shkaqeve që provokojnë ankesat. Dashuria e sëmurë për veten tonë që karakterizohet nga etja për njohje, pranim, lëvdata, projekcion, revoltohet çdo herë që unin nuk bëhet nga ana e të tjerëve objekti një vëmendje dhe kujdesi të veçantë. Për këtë, mënyra më rezultative shërimit është përpjekje e vazhdueshme për të çliruar zemrën tonë nga sundimi i unit dhe më gjerë pastrimi zemrëson nga gjithë gjërat e mëparshme, nga mburrja, nga interesi personal, nga çdo liksi njerëzore, pasërti që fitohet me lutje dhe përpjekje të vazhdueshme.
Së dyti, tjetër shkak janë disi dobësi të vogla i quajmë të karakterit, siç është fyerja e shpejt, ndjeshmëria, dyshimi e të tjera e tjera. Shënjan Gojarti e përgjithson këtë dukuri dhe e shikon si karakteristik tek njerëzit e pa karakter, të cilët, po nuk kujdesen, do të zhvillohen në gangren. Dhe le të shohim se këtë situatë si e përballuan apostullët. Ata në fakt vepruan shpejt dhe në mënyrë energjike. E dinin se çdo vonesë përbënte rrezik vdekje prurës. Nuk merren me atë nëse kanë të drejtë helenistët ose jo. Kërkojnë shërim të shpejtë të së keqës dhe këtë e kërkojnë në njerëz të mbushur me frymën e shenjtë dhe me urtësi. Kjo do të thotë se vetëm me ndriçim dhe urtësi që dhuron shpirti i shenjtë sëmbrapsen gjithë pengesat dhe njerëzit arrin të bashkëveprojnë në mënyrë harmonike dhe vëllazërore. Dhe do të shikojmë pikërisht edhe transferimin e përgjegjësive. Ky transferim i përgjegjësive, megjithëse e përdorim shpesh, është një metodë e gabuar e cila jo vetëm nuk i zgjidh problemet, por ndonjëherë dhe i ngatron më keq. Shkaqet do të jepen gjithnjë veçanërisht në një shoqëri, bashkëpunim ose në një përpjekje të përbashkët. Ndryshime në karaktere, mendime, në vendime, në mënyra të menduari, atë të vepruari, në shmangje, në ndarje në interesave, këto japin acarime dhe pakënaqësira, polemik, diskutime me intensitet dhe shtrirje të vogël ose të madhe. Brenda frymës së dashurisë së Krishtit, mund të përbëjmë gurët e çmuar për një mozaik të veçantë, për një bukuri dhe teknik, ose le të shkojmë në pamjen e një obori, për shembull, të përbëjmë një kopësht me shumë llojshmëri lulesh, ngjyrash, formash, aromash, pa mendoni sikur të ishim kopje njëri tjetrit. Dhe nuk duhet të harrojmë reagimin e të djallëzuarit që ishte ankuesi i parë kundër Perëndisë dhe faza e parë e egjërës, e grindjes, në shpirtin e Evës në kopshtin e parajsës. Ky është gjarpri i lashtë që mashtron gjithë dheun, siç na tregon dhe zbulesa në kapitullin 12, dhe që në mënyrë të pasuksesshme e pa zhurmë mbjell në mënyrë sistematike egjërën, pra grindjen. Nxitjet e tij janë mendimet, e pe që nuk të pa. A kujtohesh që edhe herën tjetër kështu u soll? Është e sigurt se nuk të duan. Pra janë këto tundime që vijnë nga djalli. Ktu ka vlerë thënia, qëndroni kundër djallit dhe ai do të largohet nga ju. Është në fakt një mësim nga apostulli Jakob në letrën e tij në kapitullin 4 vargu 17. Mënyra se si duhet kundërveprojmë në këto tundime që na shtie në mendje dhe në zemër djalli është si ajo që Zoti bëri. Dhe do të thrasim tinzarit pra me fjalët ashtu si Zoti u drejtua: ik prej meje Satana. Gjithashtu duhet jemi të gatshëm, duhet kemi gatishmërinë e cila sprapës për njëherë ngasin e mban armikun jashtë derës sonë, ndërsa biseda e holësishme me të e lejon të kalojnë në brëndësi të shpirtit, dhe atëre sprapësja shumë e vështirë, thonë drejtuesit shpirtëror me përvoj. Pra të reagojmë me mendimet e drejta dhe të përshtatshme. Në rasin tonë për shembull, mund të mendojmë, edhe ai që tha diçka, njëri dobët është, por është vlla im, ose mund ta ketë thënë thjesht pa nën kuptim, dhe unë e keq kuptova. Edhe unë nuk jam ëngjëll, as bashketoj e bashkëpunoj me ëngjit. Pse të mos jem realist? Përse të më çudis ka shumë cili do gabimi tjetrit, si diçka e huaj për natyrën njerëzore? Gjithashtu është e padiskutueshme se çdo njeri ka dhe anët e tij të mira, dhe këto sigurisht janë më të shumta për t'u lavdëruar. Le të kthej shikimin dhe në drejtim të zemrës sime. Është e pavlefshme të grindemi për gjëmbat që kanë trëndafilat, ndërsa do të mund t'i gëzohesha e të shijoja aromën e tyre. Dhe diçka, secili ka tipin e tij, prandaj pranoje siç është. Përse të shqetësohemi kur nuk përputhen pikpamjet tona, kur nuk përputhen gustot, mënyra e veprimit dhe reagimit? Dhe së fundi, ajo e mirë, pra kur je në një mendje, kur je në bashkëpunim, kur je në vëllazëri, në bashkim, në solidaritet, në dashuri me Krishtin, të gjitha këto nuk realizohen pa lëshime, pa bërë ndonjë sakrificë, pa
sakrifikuar diçka nga interesit personal, nga egoizmit, duke par interesin më gjër, duke kërkuar pra bashkëpunimin, duke i par gjërat për të zgjidhur në një mënyrë vëllazërore, duke par dhe duke peshuar dhe interesin e tjetrit, pra duhet edhe një sakrificë nga ana jon. Siç është në fakt edhe shembuj të ndryshëm që do doja t'i referosha. Për shembull, nëse do të mbledhësh prodhimin e pemëve, frutat e tyre duhet të krahasisin pemën. Ose në qoftë se duam të mbledhim lule të bukura, duhet të sakrifikohen disa gonxha. A dëshiron të bësh i kënaqshëm gjatë paraqitjes së ungjillit? Mëso të kufizosh disa nga zakonet e tua bezdisëse. A do të kesh me vete hirën e Perëndisë? Dhuroj në fund të çdo dite disa tërheqje për hir të paqes, disa beteja të tua të fsheta që të mos fryesh shpejt, disa çaste heshtje kur zemra është e revoltuar, një busjeshje mirësie tek ai që të lëndoi, një lutje të nxehtë për bashkëpunëtorin tënd antipatik. Dhe rruga është me dy drejtime. Së pari të hedhim egoizmin, fyerin e shpejt, dëshirën për grindje. Siç thot dhe apostulli, bëni çdo gjë pa u ankuar dhe pa kundërshtime. Dhe si përfundim të shmangemi me gjithë sakrificat që të krijojmë tek të tjerët acarime dhe shkaqe për ankesa dhe grindje. Në letrën e parë drejtuar Timotheut në kapitullin 5 vargu 21 thuhet: mos bëj asgjë me anësi. Është me të vërtetë e rëndësishme kjo porosi apostolike të dashur dëgjues. Letë mos harojmë se brenda në familjen e madhe dhe të shenjtë të Krishtit nuk ekzistojnë pjesëtar të parë, të dytë, të zgjedhur dhe të përbuzur. Me të njëjtin sy të dashurisë së Krishtit i shohim të gjithë dhe të gjitha brenda kësaj dashurie kushtohen të gjitha ankesat që dobësia dhe pagudësia njerëzore lën të krijohen. Nëse e kundërta, pra përpjekja pozitive përqendron vëmendjen tonë, nëse zbatimi i rekomandimit apostolik që thot kërkoni gjithë një të mirën dhe tek njëri tjetri edhe tek të gjithë, kalon kjo gjë në jetën tonë të përditshme, atëherë automatikisht do të sprapset peshorja pretendimeve dhe ankesave. Kur synimi ynë i përditshëm është si të bëjmi tek të tjerët bamirës, si të bëjmi që të shërbejmë, që të jemi komunikues e të tjera tjera, do të harrojmë veten dhe pretendimet tona. Karakteristike në inkurajimin apostolik është përpiquni sistematikisht, mendoni me insistim, synoni me çdo mënyrë, jo të dorës së dytë, por përpjekje përditshme dhe vazhdueshme e jona, që të bëhet realitet inkurajimi apostolik. Gjithashtu është e rëndësishme dhe kurdo herë dhe tek të gjithë, përpjekja që të mos lëm të çara nga ku mund të kalojnë trillime dhe mosbindje e vetes sonë. Nuk përjashtohet nga kjo përpjekje asnjë prej nesh. Ndryshe Zoti do të na thoshte, të njëjtën gjë bën edhe mëkatari. Do të thënë, nëse vetëm me njerëzit që përshtateni rregullojeni të jetoni në paqe, nëse me ata që ju interesojnë ose që nuk ju japin shkaqe ekziston një bashkëekzistencë harmonike dhe paqësore, ç'gjë të veçantë ka? Piksynimi i besimtarit është më lart. Pra, gjithmonë, kurdo herë dhe tek të gjithë. Thuhet në një shprehje në fakt se kush do që të kontrolloj dashurinë e tij tek Perëndia, nuk i duhet gjë tjetër vetëm të kontrolloj dashurinë e tij tek të tjerët. Ne njerëzit kemi vetëm një mënyrë që të tregojmë dashurinë tonë tek ai, pra tek Zoti, që për dashurinë tonë mbikryq duart e tij të shenjta ashtriu, vetëm kur ne arrim të jetojmë brenda klimës së dashurisë, të bashkimit dhe paqes midis nesh. Nëse mirënjohja jon dhe dashuria jon është e pastër, nëse dëshira jon për të pëlqyer është e fortë, sigurisht do të kalojmë hirin e Zotit, vogëlsinë tonë të përditshme, dhe do të jetojmë brenda oksigjenit të frymës së Tij dhe fryteve të Tij të ëmbla. Dhe le ta mbyllim këtë emision të dashur dëgjues me një lutje të thjeshtë dhe të shkurtër. O Zot, sa e bukur do të ishte jeta jonë brenda njerëzve të tjerë që ti vendose pranë nesh, që të ecim bashkë në rrugën e shenjtërimit. Por shpesh ne vete vështirësojmë këtë rrugë me ankimet tona të shumta.
me këtë dobësin ton pa drejtsojmë veten dhe të tjerët. Na jep o Zot, të lutem, hirin tënd të pasur, që të zbatojmë urdhrat apostolik, gjithnjë dhe pa ankime, që të bëhemi të kënaqshëm dhe ndërtues tek të tjerët dhe një enë e përshtatshme në duart e tua të shenjta. Amin. Dëgjuat emisionin Bashkohorja dhe e përjetshmja.